Asëm të djetë. Iliri e mbaroj gjithme në filxani, ndërkohë që ti vletë. Po, para qatë në ngrëmë. Iliri, që farë ke ngrëndi? Që ke nevoj për ujë? Asgjë. Asgjë. Si të duket... Këmë dalë që mjëzë, ishë shpejt-shpejt. A, shpejt-shpejt-shpejt herët. Pasë do ajë mjëzë. Nuk e ti, kishë dëgjuar në të shta nga klientë të tutë, të cilët merë në palezër që ndjekin këtë që thotë Ylli, që vetëm konsumon, përshemë Ylli konsumon 3-4 kg perime, fruta, ndjesë. Pa një ne po flasë. Edhe konsumon lëngune, pra, përshka këtë lëngu të tyre, thotë, ta i është hidratuar dhe nuk konsumon asë një pika kjuj. Më falë, sa vite u bën Ylli? Për disa vjetë. Më shumë se 5 vite? Jo, rreth 3 vite. Rreth 3 vite, në regullë. Tërë, këtu po flasëm për gjithë qytetarët, apo jo? Jo për njerës individ. Ki ka vdek nga ujti, ka vdek e tim, ki ka vdek. Ki ka njeli kokër në fytë, qalqini, ka vdek dikush, në botë e dim dhe këte. Këpëton, qëto një himë vdesi. Në qëto lojë ushimi, qofte dhe nga i filxan qaj, që s'ka si gjë fare, më vdesi njëre, atje dhe bëdë statistike. Këpëton, ki ka vdek. Por, trupi ka nevoj për ujë, sepse 70% e trupit është ujë. Ka nevoj jetike për ujë. Jetja është e pashmangshme. Po flasim për shumicën e njerëzve. Nuk kam jetje, tha. Kishë dëgjuar dikë që nuk ka jetje? Jo, se kam gjuar. Kjo është ideja. Pashës ti barë. Sidomos për ujë. Për ushimin po. Deri 65 vjeqë, po me të situata kam që dhe unë. Unë flasë për njerëz që ndryshojnë strukturën të ushqyërit. Se mentalitetin, një se unë s'ka metje. Jo, e të shfarë më bërë për shtypje, sepse ti e ke urinë. Pra, ke urinë, du t'a kesh edhe etjen për të marrë një frut, për të shuar... Pëse kam formë etje, kam formë urije. Jo në formë etje. Pra dhe etje? Oke, e kuptoj. Se po të shumë formë etje, mund t'pia dhe ujë ndërko. Kjo është... Suspansë. Kjo është për individ caktum, më kupton? E dyta pasaj, kur nuk ke këto probleme, nuk ke asë djerës. Se të jam shumë kurios se edhe Ilirit besoj edhe me dietën e tje, po me dietën që ju ofron klientëve është shumë strikt. Nuk është se e të pronë as me kripën, jam e sigur, as me sheqeri një jo. Dy thelpsore që duan... Edhe ti besoj kene dietë shumë fruta dhe perime. Dhe prap ke nevoj për ujë. Me... Pa tjetër që po... Që ka nevoj për ujë, s'po të fjallë. Sepse unë du të nëzjerë të kësire nga të rubi. Unë da majmë. Po me i që unë servis... Du të bëj servitin, du të nëzjerë të satoksina, sa to më shpërbejnë, mu që mi nëzjerë. Në kuptan? Mjavi pas këti lëkuës, mjavi në shumë gjonëra. Nëzjerin shumë mindy nga trupi. Në kuptan? Ma në djerësës i nëzjerë, disa pjesë. Nuk është se po hun peshë, ma në djerësës. Sa unë e hun peshën, ma në formajës. Asë në djerësit e të pasur të pagunë. Por duhet nëzjerë disa toksina që mund duhet nëzjerë nga trupi, eto se mund t'i mbajnë mbrënda. E kuptan? Pra djerësë është shumë domosdoshme. Nuk të dhuj pike. Nuk ka sportisë në botë që nuk djerësit. Ska shantë, dimër, verë. Djerësit e i që bënot, në nuj. Pse, së sport pra. Apo jo, ti sërvidesh. Ti po fletë, ju dhe po bënë, mjekën që...